I dashur Redi Rama, të dashur miq. Për Kongresin e Partisë Suaj ju dërgoj përshëndetje të përzemërta dhe urimet më të mira të Partisë Socialiste Evropiane. Ju uroj shkëmbim të mbar mendimesh e pikpamjesh dhe diskutime të gjera. Lidhja e inovacionit ekonomik me drejtësinë sociale dhe me demokracinë. Kjo është busulla baze e politikës socialdemokrate në një kohë sfida shtë mdha për Evropën dhe për shoqërit e Europiane, e konsideroj të rëndësishme që ne si social-demokrat të drejtohemi me gjithë vendosëmërin politikisht e këto vlera objektiva. Për këtë rrug, ju rojtë të gjithve sukses, gjithë të mirat dhe forcën e nevojshme për të zbatuar hapas hapi për parime për njerësit. Si parti në pushtet, ju më banë një përgjësit të madhe politike dhe jepni impulsit rëndësishme. Jam i gëzuar që ne zjerojmë vazhdimisht edhe mëtej partneritetin më dispartive tona, në kuadrë bilateral dhe në kuadrë të SPS. Shumë prej sfidave të Kosonë mund të përbalohen vetëm me bashkëpunim dhe partneritet e Europian. Me gjithë kjo nuk është gjithmon e lehtë, ne si social-demokrat duhet përparojmë në këtë rrug të partneritetit e Europian. Shpresoj të ofrojët sa afrëmi rasti për të takuar sërish. Ju dërgoj për shëndetit të përzemërta.